Munt të më rekomandoni një hotel të lirë? Munt të më rekomandoni një hotel të lirë? Sa kushton për një natë? Sa kushton për një natë? Unë do të qëndroj për 3 javë. Unë do të qëndroj për 3 javë. Sa kushton për një javë? Sa kushton për një javë? A keni një dhomë në dispozicion? A keni një dhomë në dispozicion? A keni pishin? A keni pishin? Ku është pishina? Ku është pishina? Mund ta shoh dhomën? Mund ta shoh dhomën? A ka ndonjë gjë më të lirë? A ka ndonjë gjë më të lirë? A keni restorant? A keni restorant?